Mikel Harizaj, 42 vjeç, sapo doli nga lokali i tij në zonën e Xhamllikut për të dërguar në shtëpi kamarierin Serini Duni, 26 vjeç, kur Mazda me të cilën rreth orës 02:50 po lëviste në Unazën e Madhe, shpërtheu pranë rrethit të elitës. Lënda plasës e ishte vendosur në pjesën e përparme të makinës, në anën e shoferit, ndërsa objektivi ishte vetë Harizaj. Si pasoj e shpërthimit të dy, drejtuesi i mjetit dhe pasagjeri u dëmtuan rëndë. Harizaj dhe Dumi ndodhen në spitalin e traumës, në gjendje të rëndë për jetën, ndërsa pësuan dëmtime të shumta në pjesën e poshtme të trupit në këmbë. Burime nga trauma i thanë raport të vës se të dy nuk e kanë kaluar akoma rrezikun për jetën. 42 vjeçari Harizaj rezulton të jetë pronari një lokali dhe marketi në zonën e Xhamllikut në kryeqytet. Ai është me origjinë nga Selenica e Vlorës dhe rezulton po ashtu emër i njohur për policinë dhe organet e drejtësisë. I arrestuar më herët pasi në vitin 2009, pas një sherri në një lokal në qytetin e Vlorës, shkoi tek automjeti i tij, mori një granatë dore dhe tentoi të vriste tre persona. Policia po heton në këtë drejtim në lidhje me ngjarjen, ndërsa nuk përjashtohen edhe pista të tjera të konflikteve të tij të mëvonshme. Për shkak të gjendjes së tij serioze, Harizaj nuk është pyetur akoma nga hetuesit. Këta të fundit po ndërtojnë dinamikën e lëvizjes së automjetit përgjatë ditës së enjte për të shkuar tek identifikimi i autorëve. Në fokus janë kamerat e sigurisë, ku mjeti ka lëvizur gjatë ditës.